Ditës botërore të turizmit në Shkodër i është kushtuar një ekspozit në pikën turistike të Shirokës me fotografi të zgjedhura për faunën në bazenin Drilbun. Biologja Aurora Zylaj thotë se kjo mënyrë organizimi e prezenton më mirë për publikun pasurinë e jashtëzakonshme që kemi në rajonin e Shkodrës. Kena organizu këtë ekspozit fotografike të jetës e egër në bazenin e lumit Drin. Pikërisht për të promovuar biodiversitetin dhe këtë larmishmërinë e lartë biologjike që ka bazeni Drinit. Në këtë ekspozit përfshihen rreth 20 fotografi më të mira të jetës së egër të fotografuar nga fotograf shkodran. Është rasti që si institucionet ashtu edhe qytetarët të jenë më të ndërgjegjshëm për këtë pasuri, e gjithashtu për të bashkuar në mbrojtjen e saj, pasi si shtretrit e lumeve të Drinit, Bunës, Kirit e të tjerë kanë shumë vite që dëmtohen nga marrja e inerteve dhe pak veprohet për ta parandaluar dëmin që bëhet. Nuk është vetëm ky shqetësim i ngryerja e lumeve, por janë edhe ndotjet, cilat janë prezente kudo, qoftë nga komunitetet cilat hedhin betjet në po themi në përrej në lumej dhe janë dy po themi problematika, qoftë zbatimi i ligjit nga institucionet në monitorimin dhe zgjidhjen e problemeve, por mbetet edhe ndërgjegjësimi i komuniteteve për të minimizuar mbetjet apo ndotjet në bazinet lumore. Po në këtë ditë në Shirok u promovua edhe libri studiuesit Zamir Tafilica për traditën e lundrimit dhe peshkimit në liçenin e Shkodrës dhe lumin Buna, Tradita, e cila fillon që në Lashtësi. Në mundu me kapë traditën që është në Lashtësi, periudët prehistorike, me gjurmë arkeologike, etnologike, disiplinat të tjera, e kanë punu pra me disa disiplinat, dhe me folklorin edhe me etnologi, kështu që është shumë dimensional libri. Libri ka shumë edhe ilustrime, janë rrëth 150 ilustrime, pra ka edhe karakterin paka shumë e të një albumi, që mund të shërbej, si me thënë, edhe shure së kuriozitetit edhe të hujve, pra ka edhe vlera edhe përse të këtë fushës turizmit. Liçeni Shkodrës dhe Lumejnë të Buna, Drin dhe Kjerë përbëjnë ansamblin ujor të rejonit të Shkodrës, duke i bashkuar ujrat të tyre për në detin Adriatik. Në asnjë vend të botës nuk e ndesh një ansambël të tillë ujor, por fatkeqësisht mungon për kujdesja ndaj tij, e gjithashtu edhe projektet për ta shfrytzuar për përmirësimin e nivelit të jetesës së qytetarëve.